embassy wants. It's about what the Albanian voters deserve. Mendoj që votuesit shqiptarë meritojnë këtë, nuk është kjo ajo gjë që shenjat bashkuara duan apo që duan njëri apo tjetri, por është ajo që meritojnë, edhe që e meritojnë votuesit shqiptarë. So, let's see. Kështu që mbetet për të parë. I'm continuing to have conversations about this issue, which is very important. And I'll put something out shortly towards the end of the day today. So I don't know enough about that to comment. Thank you very much for coming and thank you for giving me the opportunity. Thanks.